ka shiqë verisa Albin Kurtit në lidhje me raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit. Çka sipas jush do t'i gruda tregoi ky raport për qeverinë Kurti? Po më besoj që raporti Departamentit Amerikan të Shtetit ka qenë një konfirmim i atyre gjërave që ne kemi thënë për gjatë këtyre viteve, edhe veçanërisht vitin e fundit, që në këtë qeveri ka korrupsion serioz, si thuhet në raport, ka ndërhyrje në sistem drejtësisë, ka mohim të lirisë së shprehjes, ka sulme ndaj medjave, ka shkele drejtat njerëzit. Janë gjëra që cilat i ka thënë Departamenti Amerikan i Shtetit, por që ne kemi përsëritur vazhdimisht. Ne sot në seancë deputetët tonë kanë dashur me vënë pa edhe një herë këto elemente të raportit, sepse janë fjali të cilat ne i themi shumë lehtë, po të cilat secila prej tyre kanë një kuptim shumë themelor. Nëse Departamenti i Shtetit thotë që në qeveri ka korrupsion serioz në njërën anë, dhe në anën tjetër thotë që ka ndërhyrje në drejtësi, kjo tregon që përveç që këta janë të korruptuar, këta duan të mbrojnë njerëzit e korruptuar përmes kopjes së sistemit të drejtësisë. Pra jo kështu po e lexoj. Kështu e lexon Departamenti Amerikan i Shtetit, në fakt, sepse thotë ka korrupsion serioz qeveritar dhe ka ndërhyrje në drejtësi dhe përmend raste konkrete të ndërhyrjes në drejtësi. Pra nuk është abstrakt, raporti shumë konkret. Kështu kur i bëjnë këto dyja bashkë, kjo tregon një situatë jashtëzakonisht serioze të zhytjes së qeverisë në korrupsion. Por në anën tjetër, këto të dyja do t'i përballim me premtimet e qeverisë. Ju e dini që dy shtylla themelore të programit qeverisë kanë qenë drejtësia dhe punësimi. Drejtësia, po thot Departamenti Amerikan i Shtetit, është ka tendenca për me ndërhyj qeveria, pra se në realizu reformat, në nën tjetër nuk mund të ketë punësim në një vend ku qeveria është e zhytur në korrupsion serioz. Në këtë kuptim, raporti Departamenti Amerikan i Shtetit është edhe një përshkrim i dështimit kolosal të kësoj qeverie në përmbushjen e premtimeve që ka dhënë. Vetë një arsyetim, si themi, i ekzekutivit dhe deputetëve të opozitës lidhur me këtë raport të Departamentit Amerikan të Shtetit, ishte se edhe në raportet e kaluara ka patur kritika të tilla. Madje ishte për shembull edhe Kuran Murati, i cili tha se nëse lexohet mirë raporti Dashit, vetë 12 herë përmendet fjala korrupsion. Pra, po thonë se edhe më herët ka qenë situata kështu. Nuk ka qenë kështu, në fakt, nuk është e vërtetë që ka qenë kështu. Ka pasur korrupsion në të gjitha qeveritë e Kosovës mas luftës. Unë du të jemi sinqertë. Edhe e ka thonë Departamenti i Shtetit. Në këtu për masa jo, në kuptimin që thotë që ka korrupsion serios dhe në anën tjetër ka tendencë për mikap institucionet. Kështu nuk ka qenë kur. E para dhe, dyta që du të themë, këta kanë bëjtur në të kaluarën. Shikoni, këta janë votu për premtimet që kanë dhënë. Për luftën kundër korrupsionit, për reformim në drejtësi, dhe i kanë program të qeverisë. Nuk është shpëtim e kaluara. Njerëzit kanë votu që shkanë votu. Në regullë, po tash i motën me premtimet ta. Këta du të shojnë nga ardhme, jo vetëm me u këthynë të kaluarën. Këta gjithmonë e gjenë prejën të kaluarën, të kaluarën, të kaluarën. Në fakt, e kaluara është kritë me rezultate në krahasim me rezultatet e kësaj qeveri. Po barazohen me të kaluarën, me qenë se nëse dikush thotë që në vitin 2014-15 ose një vit tjetër, kur nuk ka qeverisë vendosja, është përmendur fjala 30 herë, 20 herë ose 80 herë, edhe në qeverisën tonë vetëm 12 herë, me gjitha ta, po i bici po konfirmohet që edhe në këta ka korupcion? Jo, ideja është kjo, unë jam kundër idejës, për shumë kështë një interpretim arkaik i raportit, nëse thu të i përmendet. Më falë, ti kur themë nëse thonë ata. Po dhe, nëse thonë që... Nëse ka thonë 12 herë po përmendet, apo konfirmohet që për 12 herë pas ka korupcion? Po shë varët se si në që kontekst përmendet fjala korupcion, mund thu që qeveria ka luftuar korupcionin dhe fjala korupcion figuron njëherë në raport. Du të amore ma seriosisht. Seriositet është këtu që ti e ke në fjalin e 4 të raportit në përmbledhen ekzekutive, e ke thotë korupcion serios qeveritar, dërhyre në drejtësi. Këtë e në shqetsuse. Këta i motin kështu, e di, jo, nuse këta e në qeveri, për shabu, ministri që përmenë... Për edhe nëse masin, a i bje që po e konfirmojnë se ka korupcion? Absolutisht po, këta po e konfirmojnë vetë, e vërtet. Nëse jo 34 herë, ka 12 herë. Ka 12 herë. Konsiderohet kështu? Unë nuk mendej që du të konsiderohet kështu, po që këta e konfirmojnë vetë, që ka korupcion është e vërtet, pa i tuhëm. Por nuk motet kështu, me sohere përmenë, fjallin korupcion. Ministri Financave që na kemi e bënë edhe këto, se aje është ministri që vendosë për shumë me ndohë nga 100 euro gjithve, din aje është ekonomi fare, s'ka nëve me ka ekonomisë mi kuptuate. Një ministri që bënë atë si politikë ekonomike, mund të apëj edhe këtë të njëmëroj sërë për me edhe fjallë e korupcionet duke të nëzirë për fundinë të jashtë. Ministri Financave funksionojnë nëse... Ja, është një kontabilitet kështu i mega i thjesht gërdicë me...